Jam Shpëtim Rexhepi, absolvent i shkencave politike këtu në Universitetin e Prishtinës. Jam nga qyteti Preshevës. Ashtu se edhe para 3 viteve, kur e kemi pas në vizit atëherë kryeministrin e Kosovës, Ramush Haradinaj, sot po du edhe me ty me diskutu të njëjtën çështje, pra po du me ngrit çështjen e luginës Preshevës. Ka shumë pyetje të cilat unë muj me i bo dhe shumë pyetje të cilat mundet me na interesu rreth luginës Preshevës, po po du me po pyetjen pak ma gjerë. Ndoshta edhe ti mundesh me na elaboru pak ma thellësisht. Ju si qeveri e Shqipërisë, ndoshta edhe me qeverinë e Kosovës, a keni ndonjë plan apo strategji afat mesme dhe afat gjatë për luginën e Preshevës në përgjithësi? Pra për përmirësimin e pozitës ekonomike, politike dhe shoqërore popullsisë atje. Dhe se në planin afat shkurt, çka do të ndërmerrni drejt kësaj çështje? Faleminderit shumë. Dëshironi që ti përgjigjemi një për një, apo të më ledhim 2-3 pytje? Një për një. Okej. Okay. Mirë, falimderit. Tani, të falenderoj për pytjen, sepse në ndimon që ta kornizojmë debatin, jo thjesht të qërëzja luginës për shërës, po më gjërë. Shumë shpesh, ose ndoshta gjithmonë, përveç atyre që banojnë në luginë apo atyre që janë të lidhur për një arsye apo një tjetër me luginë, kur flitet për marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Serbisë dhe përpjekjet për të zhvilluar një marrëdhënie konstruktive me Serbinë, harrohet se në Serbi jetojnë shqiptar dhe bëhet fjalë për një paqicë të rëndësishme kombëtare, të cilët kanë nevojë për një mbështetje të dyfisht, besoj unë. Një mbështetje nga jashtë, nga qeveria dhe shteti i Shqipërisë, e po ashtu dhe nga qeveria dhe shteti i Kosovës. Por edhe një mbështetje nga brenda, në sensin e quajtjes përpara të temave që atyre ju interesojnë, duke krijuar një raport sa më të volitshëm me qeverinë e shtetit ku jetojnë. Sigurisht që kjo është e lehtë ta thuash dhe shumë më e vështirë ta bësh, as nuk kam asnjë iluzion për këtë, por mospasja parasysh e këtij fakti nuk na ndihmon që të kuptojmë se si mund t'i avancojmë liritë dhe drejtat e atyre që jetojnë në luginën e Preshevës, duke i përdorur të gjithë mekanizmat. Dhe sigurisht që mekanizmi diplomatik që ka të bëjë me marrëdhëniet mes nesh dhe Serbisë është i pa tjetërsueshëm. Ne mund ta konsiderojmë ose jo, mund ta përdorim ose jo. Por nga mos përdorimi dhe mos konsiderimi i tij, vjen humbja e një prej elementëve me të cilët ne mund të operojmë në favor të banorëve të luginës së Preshevës. E vërteta është që ne kemi bërë disa hapa në ndërveprimin me ta. E vërteta është që qeveria jonë është përpjekur edhe të ndihmojë në mënyrë të drejtë për drejtë. E vërteta është që ne jemi në kontakt dhe kemi bërë her pasere përpjekje lehtësuese, apo se s'mund të flet ndërmjetësuese, por lehtësuese për komunikimin mes tyre. Dhe e vërteta është që në Luginë ka një jetë politike jo të varfër dhe ka njerëz me vullnet, me dëshirë, me ambicie që duan të shfrytëzojnë politikën për të përmirësuar kushtet e jetës atje. Sigurisht që ka shumë për të bërë, pa diskutim, por një gjë jam i bindur që sado ne do ndihmojmë së jashmi, edhe për shkak të mjeteve të kufizuara
financiare që kemi, qoftë Shqipëria, qoftë Kosova, është shumë e rëndësishme që ne të përpiqemi të mbështesim ata edhe së brendshmi. Duke ngritur zërin, patjetër, duke vendosur në mënyrë të vazhdueshme përpara syve të autoriteteve serbe krahasimin mes mënyrës se si trajtohen qytetarët e Serbisë, lirive dhe drejtave që ata kanë në Kosovë, posaçërisht, dhe mënyrës se si trajtohen qytetarët e Preshevës, qytetarët serb me kombësi shqiptare, pra pakica kombëtare shqiptare në luginën e Preshevës. Kontrasti është i madh, shumë i madh. E vërteta është që serbët në Kosovë kanë liri dhe drejta që çdo pakicë kombëtare në çdo vend do t'i ëndërronte të kishte. Nuk po flas këtu për pakicën kombëtare greke në Shqipëri, sepse është një histori komplet tjetër edhe faktikisht situata është komplet tjetër, por po flas për zona territorit dalë nga konflikte shumë të freskta. Kështu që do thosha që ne do të punojmë në të gjitha ato plane. Asnjëra nga këto plane nuk mjafton në vetvete. Duhet të dimë të harmonizojmë të gjitha bashkë dhe duhet përdorim sa më shumë të mundur dhe me sa më shumë mençuri dhe aftësitë të mundur fuqinë e diplomacisë.